Një sezon i ri më të mirit në vend, formati televiziv dedikuar profesioneve të ndryshme, 12 emisione, 18 konkurent brenda një hoteli, 6 profesione në sektorin e shërbimit, në menaxhim, një sfide madhe, një kup, një gar, një fitues në çdo profesion. Kush do të jetë më i miri në vend? Përshëndetje miq, ku jemi sërish bashkë tek Më i miri në vend në ekranin e MCN-s. Jemi në sezon veror. Mezi po presim pushimet. Harxojmë shumë kohë së bashku, duke parë se në cilën resort do të zgjedhim për të kaluar pushimet verore në këtë vit. E në fund, pasi i kemi kaluar, marrim me veten një vlerësim. Ja vleti apo jo ky resort këtë vit. Jo vetëm në resorte të vogla, por edhe në resorte të mëdha, mendojmë që stafi është pika kyçe e suksesit të këtyre bizneseve. E thënë ndryshe, është aseti më i vlefshëm i tyre. Prandaj edhe në këtë sezon, në formatin ton, i kemi lënë të gjithë hapësirën këtyre profesioneve për të trajtuar, profesioneve në sektorin e shërbimit. Kemi qenë bashkë për 9 javë vreshtë. Ju kemi prezantuar profesione të ndryshme, e thënë ndryshe, duket sikur kemi treguar një histori brenda dyerve të një hoteli. Kemi kaluar 9 javë vreshtë së bashku, jemi njohur me konkurrentët tanë, por njëkohësisht jemi njohur dhe me trajnerët dhe ekspertin e kësaj fushe. Por pse sa më e bukur që ne mendojmë që është pikërisht kupa. Jo vetëm sepse është emocioni i triumfatorit i atij që fiton kupën, por njëkohësisht duket sikur kemi dhuruar dhe shpresë dhe kemi inkurajuar dhe qindra të rinj të cilët na ndjekin nga ekrani. E tillë do të jetë edhe sfida e sotme, e tillë do të jetë kjo puntatë e mbushur plot me emocione, sepse konkurrentët, të cilët janë prezantuar dhe kanë treguar ditën e tyre të punës në puntatën e kaluar, janë gati për të përballur me njëri tjetrin. Ah, ndoshta ju se keni parë puntatën e kaluar, ose e keni haruar, le të rikujtojmë së bashku se për cilin profesion bëhet fjalë kjo sfidë dhe për cilin konkurrent do të jetë kjo garë dhe kthehemi sërish bashkë në emocionet e kësaj mbrëmje. Javën e kaluar ju u njohët me tre konkurrentë, Festimi, Selimi dhe Salvo. Të treta apasionuar pas profesionit të menaxherit të pijes dhe ushqimit. Festimi, një menaxher i cili jep të shumë rëndësi kostos, Selimi me një komunikim perfekt dhe Salvo tepër ambicioz, i cili u ndal tek shërbimi. Të rinj me përvojë, por edhe me dëshirë për të ecur në fushën e menaxhimit. Ata u trajnuan nga Gladyla dhe Skënderi, u orientuan dhe sot garojnë. Cili prej tyre do të jetë më i miri në vend? Në puntatën e sfidës, emocionet janë të bukura sepse jo vetëm shpallin fitues, por duket sikur është një ditë xhirimi ku të gjithë aktorët e më të mirit në vend mblidhen bashkë. Konkurrentët nga njëra anë, trajnerët nga ana tjetër, unë dhe stafi i më të mirit në vend, por njëkohësisht edhe eksperti i fushës. Ky i fundit ka një rol shumë të rëndësishëm tek më i miri në vend. Duket sikur është syri kritik e njëkohësisht edhe dora e fundit e shpalljes së fituesit. Edhe pse eksperti i jashtëm dhe konkurrentët nuk kanë një përballje fizike ose le të themi nuk e njohin dhe nuk janë takuar kurrë me njëri tjetrin fizikisht, eksperti ka parë insertin e ditës së punës, është njohur dhe me insertin e prezantimit të tyre dhe duket sikur ka krijuar një ide për secilin nga këto konkurrentë. Ashtu ka krijuar dhe sfidat, duke i përshtatur me personalitetin dhe karakterin e tyre. Është një soj për shembull, sikur të themi, në një vit të tërë akademik, ne kemi marrë leksione nga një pedagog. Ndërkohë që kur jemi në fazën e fundit të provimit final, na vjen dikush tjetër. Kështu ndodh dhe me ekspertin ton. Unë jam e bindur që ashtu sikur se konkurrentët, të cilët nuk e njohin as pak se kush është ky ekspert, edhe ju jeni bërë kurioz të dini cili është eksperti në këtë profesion në ditën e sotme. E zbulojmë së bashku. Më shumë se 2 dekadash, Julian Mataj është menaxher i pijes dhe ushqimit. Ai është eksperti i cili do të vlerësoj 3 konkurrentët. Ai prej vitesh është edhe lektor në një akademi ku trajnon dhe mëson qindra të rinj. Julian ndalet tek eksperienca e tij, si e nisi ai karrierën në këtë fushë. U bën rreth 28 vjet që vazhdoi që jam i lidhur me këtë profesion dhe vazhdoj akoma ende edhe sot ta ushtroj. Përgjatë studimeve të larta dhe pasi i mbarova, vazhdoja të ushtroja profesionin e kamarierit. Si në atë kohë, ky profesion konsideroi pak profesion i momentit për të zgjidhur problematikat të çastit. Por më vonë kuptova se
duke u rritur edhe profesionalisht, kuptova se ky profesion, përveç se ishte, kisht kërkonte disa aftësi shumë të veçanta, përveç aftësive teknike, kërkonte edhe aftësi sociale. Dhe më pas fillova të bëj trajnime për të përmirësuar dhe për të rritur në karrierë. Dhe më vonë vazhdova karrierën si menaxher. Sipas ekspertit, ky profesion është po aq i bukur sa dhe sfidues. Një menaxher food and beverage ose i pijeve dhe ushqimit është një sfidë më vete. Kërkon shumë njohuri, kërkon disiplinë, ti duhet të jesh gjithkohës në vëmendje, duhet të motivosh stafin, të trajnosh stafin, të kontrollosh në çdo moment për standardet, për mirëmbajtjen e standardeve, që është shumë e rëndësishme në një sektor ku shërbehet ushqim. Zhvillimi i turizmit ka vënë pa një profesion të rëndësishëm, siç është ajo e menaxherit të pijes dhe ushqimit, ndaj sipas ekspertit, është koha që këtij profesioni t'i jepet vendi i duhur. Me zhvillimin e turizmit në Shqipëri, i cili është bërë përveç se një potencial ekonomik, ka sjellë edhe shumë emancipim shoqëror dhe kulturor, edhe gjithashtu edhe kulinar. Ky rol i menaxherit të food and beverage është një rol shumë kyç. Sepse gjithë ky potencial i turizmit kërkon njerëz të trajnuar mirë dhe profesional. Ndaj ai është sot tek më i miri në vend për të dhënë eksperiencën e tij. Është koha për t'i motivuar dhe për t'i dhënë prioritet këtyre profesioneve. Tashmë eksperti është brenda ambienteve të hotelit dhe është takuar me dy trajnerët, Gladiolën dhe Skënderin. Ato kanë pasur mundësi dhe kohë të mjaftueshme për të folur dhe për të diskutuar mbi konkurentët dhe pritshmëritë ndaj tyre. Gladiola dhe Skënderi, si të zotët e shtëpisë në këtë program, e kanë pritur mjaft mirë ekspertin, ndoshta edhe për të mësuar ndonjë sekret në lidhje me sfidat. Shiko, mundo të komunikosh me mua, sepse jam pjesë e tyre dhe ti japim atë çka aty ju takon. Të lutem Skënder, se kjo është çështje profesionale. Të lutem, nëse më jep një leje, duhet të largohem, sepse sfida ngelet gjithmonë sfidë dhe duhet të jetë çdo gjë duhet të jetë hermetike, duhet të jetë sekret. Okay. Ju falenderoj, të lutem. Ja, më lart. Efe. Rri tani. Por me sa duket, eksperti ynë është shumë hermetik. Sot është dita e konkurentëve. Shpresoj që do të jem në krahun e tyre. Do të përpiqem që të mos i krijoj stres dhe ngarkesë psikologjike. Por megjithatë, nuk do të thotë që nuk do t'ju bëj ndonjë pyetje. Gladiola dhe Skënderi u përpoqën të nxirrnin diçka nga sfida, por megjithatë unë arrita qëllimit. Arrita t'i bëj pa konfuz. E ndërsa Juli largohet për t'u pozicionuar në këndin e sfidës, nuk e dim nëse konkurentët ndihen gati. Sot në fakt shpreh dëshirën bashkëshortja dhe vajzat për të më shoqëruar, por preferova që të vi vetëm, se prania tyre do më shonte më shumë emocionet. Sfidën nuk e kam menduar, le të jetë çfarë të jetë dhe unë do t'ia dal. Do bëj më të mirën për të treguar veten dhe konkurrentët e tjerë të më shohin si një konkurrent të fortë. Efektet e kamerës janë, shpresoj që unë mos harroj asgjë. Finger crossed. Tifosligu më të madh për mua sot e bën familja. Është vajza ajo e para që ka dëshirë të më ndjek. Sigurisht, kjo është një reklam patjetër edhe për t'i thënë dhe brezit të ri që kjo punë vlen. Shpresoj që t'jem më mirë në vend, sepse në këto 25 vite vërtet ja kam dalë. Tashmë gara sapo ka nisur, është gati konkurrenti i parë, Festimi, i cili do të përballet me ekspertin. Është emocion shumë i bukur ky, mezi po pres që konkurrentët të shohë si do të reagojnë, jo vetëm me sfidën, por dhe me ekspertin të cilin do të njohin, sepse janë mësuar me ne ata. Do të shohim se si do veprojnë. Përshëndetje, Festim. Përshëndetje. Si je? Mirë. Si ndihesh? Pak i emocionuar. Atëherë, unë jam eksperti që kam përgatitur sfidën për ju sot. Ah, okay. Pyet jam fakt Gladiolën ose Skënderin. Okay, e kuptoj këtë gjë, por sfida bëhet më e bukur kur ka surpriza. Sigurisht. Atëherë, kjo është sfida për ju sot.
Ke kohë 15 minuta për ta zgjidhur. Të uroj sukses. Sfida ime është kjo. Në restorantin ku ju punoni, po kërkohet të bëhet matja performancës së stafit tuaj. Të kërkohet nga burimet njerëzore të përcaktosh një kartë performancë të stafit tënd. Cilat janë kriteret që do të përfshish në kartën e performancës? Si e motivon stafin që të plotësojë këto kritere? Gjendë pak i surprizuar. Duket interesante. Dhe besoj se do t'ja dalë. Festimi, kjo kartë e performancës në fakt është goxha koncept, se ne jemi mësuar të kemi kartë performancë për mësuesit, infermierët, si edhe hotelierët. E vërteta është që këti djali ja keni gjetur tamam atë sfidën e performancës, një performancë e cila mungon sot në dosjet e punojësve. Është rada e Selimit, konkurentit të dytë, të marrë zarfin. Mirë se erdhët në zonën time. Mirë se u gjetë. Unë jam eksperti. Është një befasi për mua, një sfidë tjetër. Besoj që nuk do tjetë një surprizë. E kam parë me kujdes profilin tuaj gjatë punës dhe kam menduar që kjo sfidë do tjetë e përshtatshme për ju. Do të thotë që ua kam përshtatur sipas profilit tuaj. Atyre, kjo është sfida juaj. Faleminderit. Një sfidë e dytë për mua. Të uroj suksese. Faleminderit. Jam menaxher i pijes dhe ushqimit në një hotel të ri i cili ka 2 restorante dhe 3 bare. Hoteli është i pozicionuar në Bregdet dhe si përmarsi të kërkon të hysh në treg me produkt të diferencuar. Çfarë strategjie do të ndjekësh për diferencimin e 5 pikave të shitjes, 2 restorante dhe 3 bare, në mënyrë që të kapësh sa më shumë target grup njerëzish? Nuk e prisja këtë pyetje. Prezenca e një menaxheri të jashtëm më bëri akoma dhe më të vështirë sfidën. Shpresoj t'ja dal. Sa më pëlqen kjo sfida që ka zgjedhë Juli për Selimin? Mendoj që i përshtatet 100% Selimit dhe kam përshtypjen që duhet të shkëlqejë, sepse në fund fundit eksperjenca e Selimit bën që të ecë përpara. Konkurrenti i tretë, Salvo, është gati të njihet me sfidën. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Unë jam eksperti që kam përgatitur sfidën për ju sot. Them drejtën, jam i çiki shokuar se prisja o gladiolën o Skënderin, them drejtën. Jo ty Juli. Atëherë le të ngjelet një surprizë. Po pra. Si ndihesh? Them drejtën, emocione kam sepse është hera ime e parë që marr pjesë në një talent show. Kjo është. Besoj se me eksperiencën që ke dhe me trajnimet që ke bërë, nuk do t'jetë një sfidë e vështirë për ty, besoj që do t'ja dalësh. Atëre, kjo është sfida juaj, ke 15 minuta ko për t'a zgjidhur të sfidë. Të falenderoj. Të uroj suksese. Atëre, sfida ime është kjo. Jeni menaxheri pijes dhe ushqimit Food & Beverage në një resort me 2 restorante. Një all-inclusive dhe një a la carte. Ndërkohë që në restorantin all-inclusive, shitjet janë të parashikuara nga patiketat e shitura në dhomë. Tek restoranti a la carte, ka pasur ulje të performancës. Aktualisht bëhen 1200 lek gjiro për person. Financat të ka dhe një target për të rritur gjiron për kokë në 1600 lek. Si do veproni? Kjo ishte sfida. Prisje gladiolen ose Skënderin, u përballa me Julin. Them drejtën, një sfidë interesante. Unë jam i vendosur, unë e kam në kokë se çfarë do realizoj, deri diku e kam krijuar përshtypjen për sa i përket sfidës, po do shohim gjithmonë në varësi konkurrentëve. Në fakt sfida që i ka rënë Salvos është një nga detyrat kryesore që ka menaxheri pijes dhe ushqimit, detyra të rrisësh shitjet. Dhe ka formulat sakta për këtë, ka strategjit sakta, dhe ashtu si që njohën Salvon, që është një djalë që i ka qef shitjet, e ka qef sfiden, jam e bindur që do vi me ide shumë të mira për të sfidë. Ju uroj suksese!
Më duken konkurent interesant, për të thënë vërtetën. Nga mimika e fytyrës më krijua përshtypja se i kanë zënë ethet e sfidës. Megjithatë, nuk është e lehtë të jesh më i miri në vend. Ju uroj suksese. Tashmë konkurentët janë pozicionuar në këndin ku po zhvillojnë edhe sfidën e tyre. Për 15 minuta, ata duhet të qartësojnë zgjidhjen e problematikës që eksperti ka përshkruar në sfidat e tyre. Emocione dhe adrenalin në pritje të një përballjeje. Ne kënaqemi kur shkojmë në resorte për të pushuar. E nisim mbrëmjen e parë me një darkë romantike në restorantin e resortit që kemi zgjedhur. Për t'i thënë të nesërmes, mirë se erdhe o pushime. E nisim të nesërmes në plazh. Unë besoj që secili nga ne, atë mëngjesin ka dëshirë që ta filloj duke shijuar atë aromën e kafes buzdetit. Për të vjuar më tej edhe me një copë pizza, se në fund të fundit në pushime jemi. Na falet. E vazhdojmë më tej planin ditor duke vrapuar në orarin e drekës për të kapur bufen dhe për të shijuar gatimet e ndryshme që ka përgatitur resorti. Besoj që në darkë të gjithë bashkë familje na mbledh një lounge bar, një bar në cilën ti ke mundësi për të shijuar koktejle të ndryshme. E kështu, kalojnë të gjitha ditët e pushimeve, duke marrë me vete një vlerësim, ja vleti apo jo zgjedhja për këtë resort dhe për këtë vit. Të gjitha këto gjëra që përmenda janë i drejtimin e një personi, dhe ai është pikërisht menaxheri i departamentit të pijes dhe ushqimit në këto resorte dhe në hoteleri. E kuptoni mendoj se sa përgjegjësi mban ky personi. Kështu janë dhe konkurrentët tanë, me po kaq përgjegjësi. Me sa shoh, 15 minutë që i tyra, besoj që i kam mbaruar. Le të shohim së bashku se si do të jetë sfida e parë e konkurrentit ton të parë, i cili hap zyrtarisht garën tek më i miri në vend. Përshëndetje Festim. Përshëndetje. Si ndihesh? Pak i emocionuar. Me profesionin që ke zgjedhur, besoj se këto janë, kjo është një nga ditët e tua të punës, sepse je besoj se e mësuar me sfidat edhe me surprizat. Faktive. Shumë që nuk besoj që ti jetë në një gjë e vështirë për ju. Megjithatë, besoj që e ke zgjidhur sfidën drejt. Besoj se kam shumë besim te ju. Më thuaj si e ke menduar, ka të bëjë me kartën e performancës? Atëherë, unë kam menduar fakt për vlerësimin individual të performancës të çdo punëtori. Si fillim ai duhet të ketë aftësi profesionale, të marrë përgjegjësi për punët që bën, zbaton orarin e punës, vjen gjithmonë i kuruar në punë, uniforma dhe pastërtia, higjiena. Po. Ban pastër dhe të rregull stacionin ku punon, stacionin e punës. Është i komunikueshëm me stafin, me pjesën e tjerë të stafit. Po, është i sjellshëm. Dhe me klientë shumë i sjellshëm. Po. Mban përgjegjësi për punën që bën, për detyrat që i ngarkon, tregon gjithmonë gatishmëri dhe dëshirë për punët. Punoj si nuk përfshihet edhe në thashë theme me kolegët që mund të aprishat e harmoninë që mund të kenë me që duhet kenë stafën me njëri tjetrin. Tregon maturi dhe mban presionin në punës në raste fluksi që gjithmonë krijojnë stres edhe. Po, menaxhon, domethënë menaxhon veta dhe situatat. Po, po. E Festi duket sikur ka emocione. E, po, mënyra se si e shpjegon do ta ofroja një çik me ato rregullore që kemi neve në për. Po realisht ajo është. Edhe po ta shikosh ai ka shpjegon një rregullore për cilën prapë edhe te ky është gjë shumë e mirë. Unë e njoh, është produkt që mund të ta them që është edhe produkti im. Është profesionist. Po. Atëre aftësitë dhe themi aftësit bindëse, ose janë, është një kriter, si e mendonë, janë një kriter në këtë punën, në profilin e një kamarieri, është si, a duhet një kamarieri, tjetë bindës, tjetë... Dhe tjetë i sigur në të qëfar thotë, dhe në të qëfar përfaqëson, po. Dhe në të qëfar sugjeron gjatë punës. Mund t'i besohet një detyrë që mund të... Supervizor që mban përgjegjësi për atë çfarë bën. Po, patjetër.
Edhe kjo është shumë e vërtet. Normalisht. Duhet të jetë një nga pikat. Edhe në pyetjen e dytë që i bën në fakt Juli, ai duket që kapi, kapi fillim. Është okay, është super festë. Nuk kam ndonjë gjë për të shtuar. Si mendon ti që ti motivosh punonjësit e tu? Atëherë, unë në fakt po kam 2-3 pika të motivimit të stafit. Në bazë të synimit të rritjes gjirës dhe bonuset e javës, bonuset e ditës për shitjet më të mira. Po. Që janë kryesisht edhe mbi arritjet e objektivit. Edhe në rritjen e detyrë, që sot mund të jetë një ndihmës kamarier, nëse mund të jetë një kamarier. Po. Është motivimi për të bërë karrierë. Për të bërë karrierë patjetër, por edhe që të sjell të ardhra pak më shumë dhe rritesh edhe në detyrë gradualisht. Do të thonë këto vit paralelisht të gjitha. Dakord. Festim, të falenderoj edhe shumë faleminderit juve. Të uroj që ti jesh fitues. Faleminderit shumë. Sfida shkoi shumë mirë. Kisha pak emocione. Kam shumë ide në kokë, por në fakt emocionet bën të veten dhe nuk ndoshta nuk arrita të them të gjitha. Un jam një menaxher shumë i mirë, por jo një prezantues shumë i mirë. Përse dali pari? Kuptova që festimi ishte shumë i emocionuar para kamerës. Dhe prisja më thoshte shumë herë më shumë gjëra, por se duket emocionet bën të veten. Megjithatë mendoj që është një profesionist që do të bëjë një karrierë shumë të mirë dhe pavarësisht sepse kamera nuk është kusht që përcakton suksesin e një profesionisti, besoj që është shumë i përgatitur dhe i uroj festimit suksese në karrierën e vet. Sa bukur është kur mbaron prodhimin, i gjithë ai emocion që ke mbajtur në veten tënde për disa ditë me radhë duket sikur në një moment thjesht zhduket. Kështu është edhe sfida dhe gara e konkurentit tonë të parë. Ai me sa duket është drejt fundit të rrugtimit të tij, vetëm për të përballur në procesin e vlerësimit. Ndërkohë, emocionet vazhdojnë të jenë ende tek konkurenti ynë i dytë dhe ai është gati për t'u futur në sfidë. Përshëndetje Selim. Përshëndetje. E lexuat sfidën, besoj? Po, patjetër. Atëherë po ua rikujtoj edhe një herë. Juve jeni menaxher i një resorti të ri, i sapo hapur që ndodhet në Bregdet. Resorti ka 2 restorante dhe 3 bare. Supermarsi juaj kërkon që ju të hyni në treg me produkte të diferencuara. Besoj e kuptoni se çfarë do të thotë. Atëherë sfida duhet të tregosh cila është strategjia që ju duhet ndiqni për diferencimin e këtyre 5 pikave dhe gjithë plani juaj i veprimit. Dhe si do t'i kapësh ti këto target grupe të cilat mendon? Atëherë unë do të filloja në radhë të parë me shërbimin, me personelin që do ta kem të kualifikuar dhe nëse do kem 2 ekiparit do të bëja një familjar me bazë pizzeria dhe një greenhouse. Grill, domethënë po patjetër. Produktet të zgarës, po. Produktet të zgarës dhe pasta dhe risotto që është një ushqim i shpejtë dhe të ketë një fluks sa më të rrirë, duke e shërbyrë jo vetëm hotelit, por duke pasur edhe një klientel që vjen nga jashtë. Selimi pavarësisht se ka një eksperiencë, është djalë emotiv, emocionohet edhe kur përcet një klient, po kam përshtypjen që Selimi është tradicionali. Është bazik në mendim, megjithatë duket shumë i edukuar dhe ka të charmin. Po, dhe restoranti. Restorantin e dytë që mund të jetë një restorant à la carte me një shërbim përsëri të kualifikuar të shërbimit, por dhe me një cilësi të veçantë nga qoftë nga kuzhina dhe me pjata të specializuara. Të produkteve. Po dhe pa tjetër të ushqimit, një ushqim cilësor dhe të freskët, sepse jemi në Bregdet. Dhe dërsa jemi në Bregdet, bëhet fjalë tu kë baza është peshku. Kam një pyetje këtu, menut si do t'jenë? Menut do jetë shumë lojshme. Po.
fashat e çmimeve i ke menduar? Fashat patjetër, sepse do ketë pjata që mund të servirën në... Atëre fasha që më kuptot, lutem. Fasha e çmimeve në restorantin familjar, si do të jetë? Do të jetë një fash me çmime të arsyeshme të lira. Të mesme. Të mesme. Po them. Ndërsa restoranti a la carte, besoj... Ka një qmim relativisht lartë, përsy sepse dhe shërbimi do jetë më i kualifikuar, po, dhe ushqimi do tjetë më... Më i lartë, pa tjetë. Pa tjetë. Sepse pritshmërit e klientve kuptohet që janë më të larta nëse... Më të lartë. Ti dhe... shërben një ushqim cilësor, a pa tjetër që dhe pritshmërit e njerëzve janë më të larta. Okej. Okay. Për baret, çfarë kemi nduar? Për baret, kemi mund të vendosim me një bar i një, që përsëri një bar që ka pije të ngrohta dhe të ftohta, kafe, cappuccino, gjitha gjërat të ngrohta. Po. Dhe këtu kemi një bar që ka një fluks të konsiderueshëm, jo vetëm të hotelit, por edhe duke prurit nga jashtë. Po. Dhe pijet edhe të ndryshme. Pastaj mund të kemi në barin 2 një snack bar, përveç pijeve, akulloreve, ëmbëlsirave, pse jo edhe një pizzë, një sanduiç për fëmijët. Po, ushqime të shpejta. Mund të kemi edhe ikon lorash aty. Dhe barin e tretë mund të quajmë një beach bar, që pjesa e tretë mund të vendosim vetëm me koktele, ka një muzikë komplet ndryshe nga dy baret e tjera, që mund të ketë një grup, një band, një solo, plus që edhe shisha mund të ketë bira të ndryshme, shampanjë, verë, pse jo. Ke menduar ndonjëherë për diçka unike, do të thënë një produkt unik që ti nuk e kanë konkurrentët që mund të jenë aty rrotull. Po ta shikosh, ai ka ngacmuar dhe e ngacmon dhe i thotë, çfarë do mendosh në një gjë unike, shikon? Edhe prap nuk po e kap. Mund të jetë muzika në këtë sfond, mund të kemi animator për fëmijët, pse jo, mbase në një beach bar, pse jo, dhe shkuma party. E kuptova, e kuptova. Okej. Po se emocioni kamerë, si që kemi thënë, ne jemi mësuar të flasim me klientin, ne jemi në shërbim të klientit, ne nuk jemi mësuar para kamerë. E po do a them dhe Juli vetë po e shtyn drejt rrugës që a i të i bjeri kokës. Po se dhe Juli kërkon të largoj emocionin e vetë dhe kërkon të ngarkoj Selim. Të falenderoj. Ishte kënaqësi. Që more pjesë edhe të uroj suksese. Tradicional nuk det shumë nga kornizat, e provokova disa herë me disa pyetje tek rasti i promovimit të një produkti unik, dhe ndoshta u gjendë dhe papritur, por e pashë ngellet gjithmonë na është konservator në ato që mendon. Besoj se shkoj shumë mirë, por gjithmonë ka një emocion vërtet. Për mua nuk ka rëndësi që i sati dalë në garë, për mua ka shumë rëndësi që unë mora pjesë në më mirë në dhëmë. Dy konkurentët e pare përfunduan garën. Tani është rrava e konkurentit të tret, është Salvo, i cili do të përballet me ekspertin në sfidën e tij. Përshëndetje Salvo. Përshëndetje përsëri Juli. E lexove sfidën? Nuk është se ishte lehtë, por as e vështirë si sfidë, thënë. Besoj që do t'ja dalësh. Po. Dhe për këtë sfidë Juli un kam menduar që duke filluar që nga Aja, duhet së pari të trajnohet stafi në mënyrë që të rrisin shitjet brenda restorantit, që stafi të njohë mirë produktet me detaje të pjatave dhe që t'jenë gati për shitje, që të transmetojnë emocion klientit. E kuptova, ti do të trajnosh stafin po, për të rritur shitjet. Po. E dyta janë paketet e restorantit, oferta që mund t'i bësh restorantit. Për shembull mund t'jetë një ofertë që mund t'a bësh çift, për shembull dy veta, çift, 50.000 lekë nata, për shembull. Okej, okay, e kuptova. Atëherë ti mendon që të bësh oferta promocionale. Po, oferta promocionale për sa i përket asaj. E treta është pjesa e departamentit të marketingut, që të angazhohen me postime gjatë gjithë ditës, për shembull pjesa e branchit që të angazhohen, të bëjnë postime në rrjetet sociale, që sa më shumë klient të afrohen rreth restorantit tonë, përsa i përket ushqimeve gjithmonë. Po. Dakord, më pëlqen si ide. Do rishikoja menun me shefin e kuzhinës gjithmonë, bashkë me shefin e kuzhinës të restorantit. Po. Dhe them drejt krijimit të një menuje me kosto të optimizuara. Përsa i përket kostove të optimizuara dhe me kosto sa më të ulta.
Po, që do thot? Që do thot, mund t'je për shemë një menu sezonale, që dhe produktet janë të freskëta, dhe kostet janë më të ulta se sa... A, oke, okay, e kuptova. Atëherë ti mendonë që produktet sezonale do t'jenë në një kosto më të lirë dhe kosto e pjatës njëkosisht do dalë akoma më e lirë. Pikërisht. Një pik tjetër është motivimi stafit. Si motivohet stafi? Stafi i motivohet duke i vendosur për shembull një target në shitje dhe shpërblimet përkatëse. Për shembull, gjithë si grup, si kamarira, nëse mendojnë, nëse kapin një target të caktuar që kam vendosur. Targeti do të jetë ditor apo mujor? Si e mendon? Them drejtën, targeti më pëlqen më shumë të jetë pjesa ditore. Po. Sepse atëherë ti do vendosësh një target ditor. Po, një target ditor gjithmonë. Po. Kur kamarierët e kapin targetit, i jepet dhe një bonus i caktuar. Okej, okay, ti mendon se ti shpërblesh. Po, nëse ata e kanë nëse e kapin targetin, normalisht e kam kapur dhe unë targetin tim që është vendosur nga financa. Jo vetëm Bilbil, po kam frikë se po ta kesh në marrëdhënie pune, se kur të ngrenë gjithë ja. Ekipin tim të mërzitur të ngrenë ja. Në këmbë. Ai është vërtet i ri, po ka një mundësi për biznesmeni se ai fut ka dhe konceptin e bonuseve. Imagjino sa si për marrës do ta hiqni nga puna, çao ti japësh ti këtyre bonuseve. I pari unë do ta hiq. Jo, pse? Ai është djalë i mirë i cili të jep shpresë që do bëhet shumë profesional. Do preferoje shumë metodat upselling dhe cross-selling. Për sa i përket cross-selling të praktikohet më shumë pjesën e barit, upselling në pjesën e restorantit. Në pjesën e restorantit, sepse upselling mund tjetë, për shumë një klient mund të aqosh nga një gotë vere, mund të aqosh deri një shishe vere. A i përdor dhe konceptet upsell dhe cross-sell në shqitje dhe thot që do të rajnoj kamarierët. Pra ka koncepte biznesmeni, hotelerie? Të thash, kam besim të ka i, për është akoma i ri, ka nevoj trajnohet. Këtu duhet të ndalë me sajtë. Atëherë Salvo, kam edhe një pyetje të fundit. Po. Ç'mendim ke për politikën e çmimeve? Them drejtën e kam menduar Juli dhe për produkte për shembull që ecin më shumë në pjesën e restorantit normalisht që duhet të ketë një ngritje, pasi është shumica që e kërkon dhe normalisht që target pointi është që të rritet pjesa e të rritet shitjet, po. Po, të rritet shitjes. Dhe një pjatë për shembull që mua nuk më shitet në 10 persona e marrin si shembull, normalisht që duhet ta bëjmë downgrade. Që të porositet dhe më shumë dhe pjesa që sugjerimit nga kamarieri okay. Duhet t'jetë gjithmonë kjo. E me qita të jam e sigur që e 0, 1 ose maksimumi 2 pik dhe japësh? Shiko, Glad, nuk arrit a kuptojt se të shkryuar ideja që unë jap 0 apo 1 apo 2. Dhënja e pikve nuk është motivim. Sigurisht është motivim. Mund t'i jap edhe 100 pik. A i dhe vazhdoj për këtët emisione dhe vazhdoj punën. Unë dua që ati t'i jap atë që i takon. Të falenderoj, Salvo, ishte një bisede e këndshme edhe nga ana profesionale. Faleminderit juve. Por besoj që edhe juve ju ka vlerë. Për të krijuar sepse e shoh që ke një koncept shumë avantgard për restoranin. Duhet të kisha menduar disa detaje më mirë, të kisha shtuar disa pika në pjesën e sfidës. Ndoshta dhe e fitoj. Varet përgjigjet e konkurrentëve të tjerë, nëse kanë pasur emocionet aq sa kanë pasur unë, se me vërtet është hera ime e parë që po dal në televizion. Megjithatë, fitof më mirë. Ishte një befasi. Salvo ishte duk një djalë shumë interesant, me shumë grind. Dhe nuk po gënjej, ju them vërtetën që u surprizova. Një djalë në moshën e tij dhe kapi thelbin e këti profesioni, kapi pika shumë kyqe dhe për këtë vërtet unë ndjeva i surprizuar. Por besoj që ka shumë, akoma shumë rrugë për të bërë. I uroj majat më të larta të karierës. Gara ka përfunduar, tashmë, eksperti pret në tavolinën e ti, Gladiolën dhe Skënderin. Mirëse erdhët në zonën time. Tani jam gati Skënder dhe të përgjigjem për atë pyetjen që më bëre pak më parë. Tani jemi ikim në rrugë tani. Me gjithë të tregon në sfida. E nëse duhet fjalë për sfida, jemi gati të dëgjojmë. Me gjithë atë, mua më pëlqyen sfidat e tua, Juli, sepse ishin ta mami kërën kokës që njerëzit ta kuptojnë se kush është përgjegjësia kryesore e menaxherit të ushqimit dhe pijes. Falenderoj, Gladi. Jo, u mundova që të nxirja thelbin e të gjitha problematikave që ne hasim në punën tonë.
për të bërë thirrje të gjithë profesionistëve, çfarë data duhet të kenë parasysh në punën e tyre, gjithashtu edhe sipërmarrësve, se çfarë duhet të kërkojnë ata nga menaxherët e tyre. Në fakt, unë mendoj që nuk jemi këtu thjesht për të gjykuar ata, ne këtu jemi për të nxitur, jo vetëm ta, por edhe ata që do të na ndjekin nëpërmjet ekranit, që të dinë çfarë shkolla është zgjedhur, të dinë çfarë profesion është zgjedhur. Sepse në fund fundit ne u bëm kaq kohë apo jo gratë me këtë emision, edhe në momentin që mësohemi me kamerat, po shkojmë drejt fundit të emisionit. Jo me ata që sot janë njohur me njëri tjetrin, sot kanë parë ekspertët, sot se ishin mësuar me ne ato si trajnerë. Në base nuk e di në i vure re, nëse ne kemi kohë që shohim të tilla episode, nuk di në i vure re emocionet që kishin. Ishin të mbushur. Ne nuk kemi emocione fare kur shërbejmë, jemi në mes të mirë njerëz. Do të gojë ata që japin më të mirë. Por ne e kuptojmë se kush janë ata, sepse ne kapim në fejt. Megjithatë, duhet mendojmë që një menaxher që menaxhon një skuadër të tërë duhet të jetë pak të emocione. Po patjetër, pra flet para audiencës. Sado të jetë ai ka një audiencë përpara, jo më një kamerë. Ai është në çdo moment. Por po ta shik, po ta dëgjoje e kishin konceptet e qarta. Kjo është ajo që unë shpesh them, komunikimi, sepse komunikimi është shumë i rëndësishëm në punën tonë. Sa zero do ja për sot. O të ta mendoj, do ta mendoj. Si që thua ti Juli, Skënderin e kemi shumë të kursyer me pikët. Është i rrept. Ndërkohë që unë jam besoj që është i drejtë. Shiko, më ka bërë eksperjenca dhe më pëlqen që të jem strikt në gjëra. Po si do motivojmë po nuk dham? Ndoshta ka ardhur momenti që duhet ta lëshojmë pak dorën, si thua, në thonjza, që ti motivojmë vërtet që ti bëjmë ata të besojnë se kanë mundësi të shkojnë më lart. Që do të thotë në mënyrë indirekte, ne jemi tre profesionistë sot, po. Dajmë të njëjtin profesion, mendojmë ndryshe, po sot mendoni të dalim me një mendim. Po, le të japësh të cili pikë të veta. Të cilë dhe japë vlerësimin e vetë. Me gjatë të mos haroni se dy nga konkurentët janë produkti im. Më vjen mirë. I njofë që në fazat e para, kur kanë hyrë, kanë punuar me mua, janë munduar të respektojnë teknika dhe i shifja që kur mënyra që si shprehshin, shprehnin disa teknika, ndoshta e dini që ishim ne maskulin, të ava nuk e dipa. Dhe pas tije, i kam pasur unë në kurs. E, shikon pra, kështu që do jemi... Kështu që ne i duam të konkurrentë. Ne i duam ta. Në fund fundit ta janë një imazh i mirë qoftë për ne si trajner që jemi dhe ju si ekspert, po qoftë dhe për kolegët tanë që ne çojmë dhe punojmë bashkë me këta. Kështu që do jemi në qikë... Japim pikët atëherë. Nënta e pedagogut dhe fillon nga poshtë. Për sa kohë do japë zero? Kemi bërë një vlerësim të mirë. Besojmë. Nuk dojmë si ju kam dhënë atë që ju takon. Si të dhe dhe? Atë nuk e ti unë, ti e... Je zotëria i surprizave. Gjithmonë pikët e tua i ke majtë sekret të kohë. Vetëm kër i ka përmendur Riva i ka marrë vesh vlerësimet e tua. Ose cili i ka sekret? Pse e peta një të shfarë buri ju? Po bëjmë një kështu si pëtëshim pazare të fshetë. E lëm e kaq. Po. Hajtë, tja që një vëtë zarfat. Tashmë, eksperti dhe dy trajnerët janë gati t'i bashkojnë IV-s dhe konkurentët, pasi kanë bërë dhe vlerësimin. Ky është momenti më i bukur sepse jemi të gjithë bashkë në momentin e fundit të kësaj gare dhe sfide dhe duket sikur dhe rrugtimi juaj merr fund. Sa më shumë kohë kalon, sa më shumë emisione ne arrim që të realizojmë, sa më shumë kupa dhurojmë, kam menduar gjithmonë që emocionet do vinë duke na u venitur sepse do mësohemi me këtë dhënien e kupave. Mirpo, në çdo garë, në çdo sfidë emocioni që ka këtu, shumë e vështirë për t'u larguar. Unë jam shumë e lumtur që të gjithë hapësirën e emisionit tim në këtë sezon të katërt ua kam dedikuar kryesisht juve. Për vetë faktin sepse ju na keni përcjell energji pozitive, na keni përcjell motivim jo vetëm në stafit, por dhe qindra të rinj të tjerë, të cilët ju ndjekin nga ekrani. Kështu që jo vetëm që ju jam mirënjohëse që nuk më keni lënë vetëm në këtë rrugtim, por njëkohësisht edhe ju falenderoj se besoj se keni shkëlqyer dhe keni qenë ylli më i bukur në të gjithë historinë e sezonit të katërt tek më i miri në vend. Ndërkohë që ne jemi këtu bashk, dy trajnerët Gladiola dhe Skënderi së bashku me ekspertin, besoj se kanë përfunduar dhe pjesën e vlerësimit tuaj. Unë mendoj që jemi gati për të përballur me to. Sa bukur është kur kemi të gjithë bashk këtu, në sa duket ne jemi ata të cilët e kemi nisur edhe më duket se do ta përfundojmë bashkërisht. Juli, si të duk si eksperiencë? Një
ishte një eksperiencë shumë e bukur, sfiduese, por edhe emocionuese njëkohësisht. Ndryshe nga eksperiencat e tua që e mësuar. Nga pashme dhe ishte një pozicion pak i veçantë për mua sepse isha në rolin e ekspertit. Mendoj që kam bërë një gjykim të drejtë dhe objektiv. Shpresoj që të ketë fituar më i miri dhe me kontributin tim kem ndikuar sado pak edhe në këtë fitore dhe i përshëndes të gjithë këta profesionist, pavarësisht se njëri do dalë fitues, të gjithë këta janë fitues, sepse kanë sfiduar vetë veten, po krijojnë një imazh të ri për një profesion që është shumë i nderuar, që është ai profesion të menaxherit të pijeve të ushqimit. Dhe është mbi të gjitha është një profesion shumë i ri për ne dhe jo të gjithë e njohin. I uroj suksese djemve dhe faleminderit edhe juve që më ftuat edhe faleminderit për gjithë vlerësimin që më bëri. Okej, mirë, tani jemi gati, le të marrim. Atëre, ky është zarfi. Me zarfi. Ky është zarfi i Julit, në fakt përderisa Juli mban edhe pjesën e pikave më të larta, pra ti ke të drejtë që të vlerësosh nga 0 tek 10. Dëshiroj që ta nis me Gladiolën dhe me Skënderin leximin e pikëve dhe më pas të Julit, pasi kuptohet që Juli është ai i cili edhe ka pjesën më të madhe të pikëve dhe vendos se cili do të jetë fituesi. E nisim me leximin e zarfit të parë. E nisim me vlerësimin e trajnerit Skënderi. Salvo Dona. 4 pikë. Selim Krasniqi. 3 pikë. Festim Keta. 2 pikë. Vjojmë me vlerësimin e sërish të trajnerës tuaj, Gladiola. Salvo Dona, 4 pik. Selim Krasniqi, 4 pik. Festim Keta, 5 pik. Me sa duke dhe i tani, kam përshtypjen që kemi të bëjmë një gardë fort, ë? Sepse dhe vlerësimet janë pothuajse njësoj. Mirë, kemi dhe pikët e fundit të Julit. Ne do të shkëputemi për pak çast të publicitet dhe do të rikthehemi sërish bashkë me grafikon përfundimtare dhe me shpalljen e fituesit. Ja ku kemi dhe zarfin përfundimtar. Një pyetje të shkurtër Gladi, përpara se sa të fillonim sfidën, më theiva parashikoj një sfidë shumë të fortë. Edhe pse deri diku e kam në mendje fituesin. Përpara se sa të them emrin, vazhdon të jesh sërish me atë mendimin e fillimit? Unë u habita njëherë që Skënderi dha 4 pikë, se nuk para ndodh. Po besoj që pikët do varen nga Juli, kështu që ka pikë më shumë se ne dhe mund ai përmbys komplet situatën. Megjithatë, Juli, jemi gati, ha? Salvo Dona 6 pikë, Selim Krasniqi 4 pikë, Festim Keta 8 pikë. Do ta nisim nga vendi i tretë. Në vendin e tretë është renditur Selimi, urime. Atëherë, bëhemi gati për vendin e dytë dhe vendin e parë. Përderisa janë dy vende, do të themi fituese, sepse ka më shumë emocione, kështu që automatikisht edhe pozicioni i dytë në renditje do të merret vesh. Fituesi më të mirit në vend, në profesionin e menaxherit të departamentit të pijes dhe ushqimit në hoteleri, në këtë sezon të katërt, fiton Festime. Festim urime. E ja këtu pra nesh. Ku pa të takon ty, Juli? Festim, të uroj suksese dhe një karierë sa më të gjatë. Festim, të rëgo pak, si ndihesh? Pak tani ndihem pak më e shliru nga gjitha të emocionet që i kishim e përpara. Unë për ndihet për vlerësimin, është një gjë që një shumë motivim. Gjatë karierës, tani do t'jem akoma dhe më motivuar për të emision dhe për trofeon që fitova. Falë shumë për vlerësimin. Dhe me sa mbaj mend unë, Festimi tha, familja ime donte që të vinte sot. Ëh, do të më shihte. Kështu që do të ishte shumë bukur sikur ti kishte këtu, sepse do festonin bashkë. Po tani që po e mendoj. Ke përgatitur? Ka përgatitur si mora. Mirë, ndërkohë Gladi, me që Festimi u shpall fitues, e pa që gjithkohës që kishit një jo debat, por le të themi një bisedë ndërmjet Julit edhe Skënderit në lidhje me Festimin, sepse të tre ju ishte të bindur që Festimi realisht pozicionohet për sa i përket nga ana profesionale si një menaxher shumë i mirë. Ama e stopoi emocioni përpara kamerës. Në fund të fundit, ky profesion duhet të jetë se s'bën i mirë në kamerë? Ti e mban mend emisionin tim të parë që mezi flisja? Kështu që është normale. Kamerat bëjnë të vetën dhe një menaxher hotelerie
nuk është para kamerave, është para klientëve. Jam i sigurt që para klientëve festimi është. Edhe unë realisht më vjen shumë mirë që ju të tre jeni keni atë intuitën e ekspertit, mësuesit për ta kuptuar se çfarë realisht mbante nën vetë festimi edhe pse nuk e pati shumë mundësinë e përcjelljes siç duhet të mesazhit. Ndërkohë Çuna, ju keni shkëlqyer. Ju të dy ndryshe nga festimi nuk kishin emocione fare, kanë shkëlqyer në aspektin televiziv. Unë ju falenderoj shumë, realisht shumë, që jeni pjesë e më të mirit në vend. Kemi thënë gjithmonë, kemi zgjedhur tre konkurrentë sepse ju jeni tre më të mirët. Në radhë të parë sepse guxuat. Fund kësaj puntate, këtu përfundoj dhe eksperienca e këti profesioni për t'i hapë për dyër t'i javës që vjen një tjetër profesion dhe sigurisht për të njohur dhe me tre konkurentët e profesionit fundit. Deri atyre, unë ju uroj një javë të shëndetshme e të paqët. Një përqafim nga më imri në vend dhe gëzuar. Isha shumë i emocionuar në fakt edhe nuk e prisha se do të fitoj për shkak të emocioneve të shumta. Por tani ndjem shumë ishtë lirua nga emocionet për trofeën dhe ndihem shumë i motivuar. Këtu e në vazhdim. Vëndi dytë, gëzuar. Vëndi dytë. Rëndësishme është që më rëndë pjesë, po, ndihemi më të mirët. Kjo është rëndësishme. E rëndësishme ishte që ishte një sfide shumë e fort, në konkurent shumë fort dhe e fitoj me i mirë. Pa tjetër, pa diskutim. Jemi të gjithë profesionist, jemi të së njëtë sfush dhe gjëja më e rëndësishme është që po promovojmë një profesion që është i veçantë dhe duhet promovuar vërtet sepse është shumë i nevojshëm. Është sfida e dytë për cilën unë ndjehem shumë në siklet sepse unë ndodha përballë tre konkurrentëve, pavarësisht eksperiencës që kishin, emocionet që ju jep te kamera, ato munduan të prezantojnë të gjithë rolin e menaxherit të ushqimit dhe pijeve që duhet sot në një hotel apo restoran. E mbyllëm me këtë sfidë. Në fakt, sfidat janë goxha emocionose, së të mos për mua që përfshihem shumë që në trajnim, përfshihem dhe në mënyrën kur se si Skënderi jep pikët, imaginoni. Me gjitha të është një sfide bukur, të tre ishin fantastik, ishin sharmant, dhe kështu i do të lirja njërëzit sharmant si këta djenë këtu. Gëzuar. Gëzuar grupi, gëzuar, gëzuar. Natën! Javën e ardhshme, tre konkurentë të tjerë do të përballen në një profesion i cili cilësohet si çelësi i suksesit të një sipërmarrjeje. Ata janë të rinj të apasionuar. Do të përballen në një garë e cila ka plot adrenalinë. Na ndiqni.